Po bëjmë trajtimin mesolajf për të trajtuar cikatricet post-akne. Kur e tendosë kështu me dorë, cikatrice janë të tëra ato zona që duken të bardha. Pacienti ka bërë 3 peeling, deri tani tek ne, 4. Sot do bëjmë mesolajf për shkatrimin e cikatriceve, dhe do kombinojmë edhe një peeling të mesëm të thellë. Ja shikoj këtu, pikërisht aty ku lëkura duket e bardhë, kjo është cikatricia. Dhe mesolajfi është trajtimi i preferuar për të shkatruar buketat e kolagjenit jo të mirë, apo kolagjenit që krijon shenjat mbas puçrave. Zakonisht një pacient i cili ka bërë dermo roller, dermo pen apo dermo abrazion, thotë që kanë probleme me njollat e diellit. Në fakt, aty ku lëkura është akoma e shëndetshme, ajo ka aftësinë që të përfitojë rrezet e diellit dhe ta bronzohet. Dhe ngelen të bardha vetëm zonat plot me cikatrice. Mirë. Pacientja ka ndinur 45 minuta me anestezi, me gjitha të atje ku shpohet në cikatricet apo në shenjat post-akne, ndjeshmëria është përsëri eksistente.